Ndërkohë ministrat e jashtëm të NATO-s janë mbledhur sot në Bruksel për të diskutuar për situatën. Në këtë momente është sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte. To make sure that we implement all the decisions when it comes to someone's phone is ringing. And so to discuss the implementation of that summit, particularly when it comes to defense spending, ramping up to 5% on a credible path. Defense industrial production, we have to do much more. We are doing better, but still a lot to be done. And of course, keeping Ukraine as strong as possible in the fight today, but also Zoti Rutte po tregon se çfarë do diskutohet sot. Natyrisht që ministrat do të diskutojnë për përparimin në sfidat e sigurisë, ndërsa shikojnë drejt samitit tashëm në Ankara, po kështu kërcënimet që i vinë nga Rusia, mbështetjen e Ukrainës, po kështu edhe ecurin e zbatimit të vendimit të samitit të fundit për të shkuar në 5% të prodhimit të brendshëm bruto të dedikuar për shpenzimet për NATO, ku 3.5% janë shpenzime bazë për forcat e armatosura, janë çështje për të cilat do diskutohen sot. Natyrisht do t'i bashkohet në samitin NATO Ukrainë edhe ministri i jashtëm i Ukrainës, por dhe përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian, Kaja Kallas. The foreign ministers meeting. Who wants to start? One at a time. Yes. Yesterday Putin was threatening Europe with war again. So what would be your message for him today after these threats? I'm not going to react to every thing Putin is saying. We have seen him in military clothes, dressed like a soldier at the front, but not at the front. It was quite far from the front the day before yesterday, so no, I'm not going to react to everything. Mirë, është pyetur Mark Rutte se çfarë mendon për deklaratën e Vladimir Putin se është gati të përgjigjet një lufte me Europën. Rutte tha se nuk kanë mend të përgjigjet çdo gjë që thot Vladimir Putin, referuar edhe shfaqjeve të tij me uniforma ushtarake afër vijës së frontit. For the 1 billion a month, August, September, October, November. And I'm cautiously optimistic that we will reach the 5 billion for the full year. And then for next year, we need for the full year, again, a lot of money, at least 1 billion, maybe even a little bit more than 1 billion a month. It might be around 50, maybe a little bit more for the whole year. When it comes to this crucial US gear, so this is offensive and defensive, including interceptors for the air defense systems, crucial to keep Ukrainian civilians and civilian infrastructure safe. Duke folur në këtë momente për mbështetjen që do t'i japin Ukrainës, një mbështetje e cila do të vazhdojë, ka vazhduar në muajt e shkuar dhe do të vazhdojë edhe në të ardhmen, tha Rutte. Well, as you know, I'm really glad that the US president broke the deadlock with Putin, started this whole peace process. It was only the US, under the leadership of President Trump, who could do this. But I don't want to comment on every step. So last night was, of course, është pyetur për takimin e mbrëmshëm mes të dërguarve të zotit Trump, Steve Witkoff dhe Jared Kushner me Vladimir Putin. Është i lumtur dhe një proces i tillë paqe mund të niste vetëm në leadershipin e zotit Trump, ka thënë Mark Rutte, por nuk do të komentoj mbi çdo hap të këtij procesi, duke mos komentuar as çfarë ndodhi mbrëmjen e dieshme pas 5 orë diskutimesh, ku të paktën sipas Kremlinit nuk është arritur asnjë progres, madje është hedhur poshtë propozimi i ardhur nga presidenti Trump. When it comes to the peace process on Ukraine, but also when it comes to Sudan, Gaza and all the other issues the Americans are working on. So I find it totally acceptable that he is not here. Chris Lendau is here, the Deputy Secretary. I had dinner with him last night, and he will be really great at the table. So let's not look. Mirë, në samitin e sotëm mungon sekretari amerikan e shtetit Marco Rubio, e kishte paralajmëruar dhe më parë, Landau, zëvendësi i tij merr pjesë. Rutte tha se ka një sër sfidash me të cilat po përballen Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe natyrisht e mirëkupton mungesën e Marco Rubios, por tha se është takuar me zotin Landau dhe kanë pasur një takim dhe diskutim të mirë një ditë më parë. That the Ukrainians deal with it, and they are dealing with it. I think the Ukrainian president is taking all the necessary steps to root out corruption.
Është pyetur edhe për situatën në Ukrainë me korrupsionin I cili çoi edhe në dorëheqjen e shefit të kabinetit të Zelenskit, njeriu që ka negociuar gjatë kohës me europianët dhe me vendet e NATO-s, por Rutte ka qenë I shkurtër në reagimin e tij duke theksuar se ai beson në luftën kundër korrupsionit dhe në zbardhjen e kësaj ngjarje. And if it takes too long or it is not leading to results, the best way to put pressure on the Russians is by doing two things. One is making sure that the Russians understand that the weapon flow into Ukraine will keep on going. That's exactly what's happening today. Thanks to the US, thanks to the Europeans, US sending its crucial gear to Ukraine, paid for by Canada and European allies, but also Europe and Canada doing a lot bilaterally. And secondly, making sure that the economic sanctions bite, that they are effective. That's also exactly what is happening. The US and Europe working in conjunction to have the maximum impact through sanctions on the Russian economy. That's the best way to change Putin's calculus. And in the meantime, of course, we hope Mënyra më e mirë për të ndryshuar kalkulimet që bën Moska, thot Mark Rutte, është mbështetja e Ukrainës, mbështetja me armatime, siç po bëjnë me armatime që vijnë nga Shtetet e Bashkuara, por që janë paguar tashmë nga Kanadaja dhe Bashkimi Evropian, dhe e dyta janë sanksionet e vendosura ndaj Rusisë, sanksionet të cilat duhet të vazhdojnë për të ushtruar presion ndaj Moskës, duke ndaluar financimin e makinerisë së tij të luftës. Including all the bilateral support going into Ukraine. I commend what the Irish have announced yesterday, so I think this is all important. Of course, Ireland not in NATO, but still supporting Ukraine. Of course, the way to fund it is a debate, and I'm not going into that because this is really up to the EU, and I know the European Union is working hard at solving that issue. So thank you so much, and we'll meet again after all the meetings. Thanks. Mirë, është përgjigjur disa pyetjeve që kishin të bënin me Ukrainën, në fakt me atë çfarë ndodhi ditën e djeshme në bisedimet mes Steve Witkoff, Jared Kushner dhe presidentit Vladimir Putin.